Vit i ri ka nisur me ndryshime tek vllaznia e basketbollit. Në pankinën Kuqe Blu pas largimit të kroatit Vladimir Ivankovic, me kërkesën e tij presidenca nuk ka vonuar të gjej pasuesin, duke rikthyer malazezin Darko Vujačić. Njeriu që në 2015-ën ngriti kupën me Djem Shkodran, duke arritur të shpallej kampion, vjen si ogur e treta e vërteta. Pas firmës së hedhur në kontratë, Vujačić së bashku me presidentin Alban Xhaferi bëri prezantimin me klubin dhe nuk vonoi të nisë seanca servitore me lojtarët që kanë në dispozicion. Pas Nikolaj Gospodinov e Vladimir Ivankovic, malazezi Darko Vujačić është zyrtarisht trajneri i tretë i Kuqe Bluve të Koshit, që merr drejtimin e skuadrës në një moment kur objektivi për titullin kampion nuk është as pak i lehtë. Megjithë dëshirën dhe premtimet e presidencës shkodrane për një gjë të tillë, rikthimi pas 4 vitesh nuk është i njëjtë sepse basketbolli sot ka një tjetër president. Ndihmës i tij sot është një ish lojtar dhe në përbërje të skuadrës ka prurje të reja dhe të vetmit me të cilët Vujačić ka bashkëpunuar janë Bekteshi dhe Rakaj. Mësohet se presidenca e vllaznisë së basketbollit vjen të qëndrojë objektivi të parathën për titullin kampion, por se sa do të arrihet kjo me ndryshimet e bëra mbetet për t'u parë ndeshje pas ndeshje në këtë vit të ri që do të jetë i mbushur me sfida për Kuqe Blut.